Përshëndetje, mirë se vini në emisionin Fact Check 3, aty ku do të diskutojmë sot disa çështje nga kontrabanda e naftës në detin shqiptar, po ashtu në Adriatikën jonë. Arsyeja pse vdiq Lar Kurti, pse ai humbi jetën dhe nga ana tjetër do të kemi edhe diskutime për sa i përket aferës Ministrisë së Financave, një aferë e cila shkon në vlerën e 1.2 milion euro. Për gjitha këto edhe për një intervistë më të zgjeruar për shkaqet e aksidenteve rrugore me krerën e drejtorisë përgjithshme të transportit rrugor Blendi Gonxhe, do ta ndajmë debatin edhe me juristin Bledar Meminë, të cilën kemi sot në studio. Faleminderit që pranuat ftesën e Fact Check. Faleminderit dhe emision të mbarë dhe për juve, suksese të mëdhenjshme. Do ta nisim më një herë me aferën e Ministrisë së Financave. Kush është Ilir Thana? Pse ai mori 1.2 milion euro? A kishte dijen Arlind Gjokutaj, sekretari i përgjithshëm tashmë i arrestuar dhe përmbaruesi Alban Ruli e drejtori Fatmir Hoxha? Le ta ndjekim materialin përgatitur nga Fact Check. A kishte dijen Arlind Gjokutaj, sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Financave dhe ky institucion se kreditori Ilir Thana i kishte përfunduar kompensimi i pagesës së pretenduar prej tij? Fact Check ka mundur të siguroi tre shkresa që faktojnë së paku në tre raste që ministria kishte dijen dhe po ashtu Arlind Gjokutaj në dy raste kishte dijen. Shkresa e parë daton në muajin shkurt mars 2020 kur sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Financave ishte Arjan Kraja. Kraja merr një kërkesë nga zyra përmbarimore e drejtuar nga përmbaruesja Suela Andreca, tekse i ka kërkuar Krajës dhe Ministrisë së Financave të shlyejë vlerën e pretenduar nga Ilir Thana. Në mars të vitit 2020, Kraja dhe institucioni i ministrisë i përgjigjen përmbaruese se kjo praktikë është e përfunduar, ja cila është përgjigja e ministrisë në 2020-ën, dy vite përpara se kjo çështje të zbulohej nga drejtësia si një aferë. Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka ekzekutuar urdhër shpenzimi numër 90 datë 24/2/2015 me përshkrimin ekzekutim vendimi gjyqësor numër 9150 datë 1/12/1996 i rrethi gjyqësor Tiranë lënë në fuqi nga Gjykata e Apelit me datë 14/7/2000 në favor të shtetasit Ilir Thana. Ndërsa kjo është shkresa e dytë e cila mban firmën e Arlind Gjokutaj dhe tregon që ai kishte dijen pasi veti përgjigjet këtë herë një tjetër studio përmbarimoreje se Ilir Thana është kompensuar. Kjo shkresë me porositur Gjokutaj është firmosur nga drejtori i përgjithshëm aso kohe, zonja Mimoza Dhëmbi. Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka ekzekutuar vendimin numër 9150 datë 11/11/1996 të Gjykatës së Rrethit Gjyqësor Tiranë, duke shlyer detyrimin e plot ndaj kreditorit zotit Ilir Thana. Pa kaluar shumë javë, në muajin shtator Ilir Thana troket sërish në dyert e ministrisë, pa çkase në gusht 2022-shit kishte marrë një përgjigje negative. Rezulton se sekretari i përgjithshëm ka kërkuar informacion nga vartësit e tij, të cilët në një memo të datës 14 shtator 2022, të siguruar nga Fact Check, e njoftojnë për ezaurim të kësaj praktike dhe për refuzimin e pranimit të rivlerësimit. Në dokument thuhet: në mënyrë të përsëritur, shprehemi se pagesa e detyrimit të shkryer e plot dhe Ministria e Financave dhe Ekonomisë nuk ka asnjë detyrim ndaj kreditorit Ilir Thana, prandaj kjo drejtori gjykon se s'mund të bëjë asnjë ndryshim të vlerës së detyrimit për t'i kthyer përgjigje kërkuesit Thana dhe zyrës përmbarimore. E teksa shkresa e parë, dytë dhe tretë konfirmojnë shlyerjen e pagesës për Thanën, duke thelluar skandalin në këtë aferë, rezulton se në muajin tetor, ministria kalon tek llogaria e shpresa prifti 48 milion lek për një praktik të mbyllur në vitin 2015. Shpresa prifti rezulton se është motra e të arrestuarit Ilir Thana dhe përdorej pikërisht llogaria e saj pasi veti Ilir Thana kishte një kredit të pashlyer pranë bankës së nivelit të dytë, ku thesari i shtetit po i kalonte paratë. Në këtë aferë, Prokuroria e Tiranës ka mundur të sekuestroj 22 milion lek, ndërsa 28 milion lek janë tërhequr në shifra e raste të ndryshme nga Ilir Thana. Ende hetuesit s'kan mundur të faktojnë korrupsionin tek zyrtarët e lartë, ndërsa Arlind Gjokuta, i drejtori Fatmir Hoxha dhe përmbaruesi Alban Ruli janë arrestuar dhe ndaj tyre është lënë në fuqi masa e sigurisë arrest në qeli. Fact Check mëson se në Prokurorinë e Tiranës ka nisur marrja në pyetje e personave që kanë dijeni për rrethanat e hetimit, ndërsa janë sekuestruar afro 80 emaile ku po verifikohet nëse eprorët e Gjokutaj, përfshi dhe ministrin e linjës, kishte dijeni apo jo për pagesën e kryer më herët nga ky institucion. Në rast të faktimit të veprës penale të korrupsionit,
dhe përfshirjes së zyrtarëve të lartë, çështja do t'i kalojë për kompetencë SPAK. Ishte ky materiali përgatitur nga Fact Check. Zotë Memina, si e komentoni ju përfshirjen e zyrtarëve të lartë në afera dhe shkelje ligji, rasti Ministrisë Financave është një prej tyre, por nga ana tjetër kemi edhe ish specialiste në akshit e përfshirë në trafikun e narkotikëve, po dhe edhe një sy Ledollit, kemi një individ privat, një sekretar të përgjithshëm dhe dy zyrtar, zyrtar publik privat si zoti Alban Ruli dhe një drejtori i Ministrisë Financave. Çfarë do të thotë zyrtar që shkel ligjin? Kjo fjalë është bërë shpesh kohët e fundit. Normalisht kemi parë shumë zyrtar të cilët janë hasur me shkelje të ligjit dhe nuk është se është diçka e re tashmë për veç të çdo shqiptari. Ajo që do të thoja është mungesa e një transparencë, një vetimi ndoshta që mund i bëj këtyre zyrtarëve, siç u bë më përpara prokurorëve dhe siç është duke u bërë aktualisht dhe gjyqtarëve. Do të ishte mirë që këta zyrtarë të kalonin një filtr, të cilët përpara emërimit normalisht dhe ne bëm një vetting edhe deri te punojës të policisë, jo më tek një zyrtar i lartë. Atëherë duhet fillojmë ndoshta edhe një vetting me të gjithë zyrtarët e lartë, do të marrim shkase edhe nga ngjarjet e fundit, siç ishte edhe rasti shumë i pastruses që u gjendën në shtëpi shumë atë mëdha parash, dhe kjo ishte një pastruse e cila shkonte dhe ishte tek shtëpitë e gjithë zyrtarëve të lartë. Pra duhet kemi një kontroll më të detajuar për sa i përket gjithë zyrtarëve të lartë dhe nuk duhet të bëjmë emërime pa marrë më para një check-in për figurën e tyre, për profesionalitetin e tyre dhe për gjithë backgroundin e tyre, kush kanë qenë dhe kush janë. Zyrtarët të administratës duhet kenë integritet tek sa kaluar jurisprudenca, pse edhe administrata. Do të kemi një tjetër kronikë e cila flet në fakt për sërish afer, por afer me shmangje dhe evazion. 62.000 litra naftë në det hapur. Si e mësoj Shqipëria këtë kontraband naftës? A kishte dieni dhe cili është mesazhi i partnerëve ndërkombëtar? Le ta ndjekim kronikën e Fact Check 2. Kjo anije që shihni në pamje e mërtuar Abubakër 124 më 9 janar është konstatuar në det të hapur teksa ishte nisur drejt Durrësit. Dhe shërbimet inteligjente partnere ka njoftuar palën shqiptare se në të ndodhe i lënd djekse, karburante dyshuar për kontraband. Koordinatat e para të saj teksa është pikasur në det, Fact Check ka mundur të siguroj dhe ndodhe i pikërisht këtu, mes Italisë e Shqipërisë. Ajo është lokalizuar më pas në portin e Durrësit, nga ku verifikimet kanë zbuluar se ajo kishte në depozita 12.000 litra naft, ndërsa në anijen geni janë gjetur 50.000 litra karburant, e dyshuar kontraband, por si kryej kontrabanta? Këto pamje të filmuara me kamerën e helikopterit të Guarda di Finanza tregojnë se si dy anije trin afër njëra tjetrës dhe me tuba ujë dhe një pomp kaloi naftën nga njëra anije në tjetrën. Sipas hetuesve, gjithë veprimtaria është bërë në det të hapur, pasi në rast se anija e nisur nga Libani do të futej në kalatën e portit të Durrësit, atëherë ajo duhet të bënte deklarim. Të arrestuarit për këtë rast të zbuluar nga partnerët e Shqipërisë, tashmë janë përballur me drejtsinë dhe kanë dalë përpara gjykatës së Durrësit. Janë këto pamje që sjell emisioni Fact Check, ku pronari anijes Gjeni dhe marinare e peshkatar të dy anijeve kanë dalë përpara drejtësisë. Për shumicën e tyre është caktuar masa e sigurisë detyrim paraqitjeje, ndërsa në burg është lënë Elton Çevami dhe Selim Gaba. ...62.000 litra karburant në det hapur dhe në evazion fiskal për të shmangur faturën doganore. Zotë Memina, është ky një rast i veçuar, është i shpesht, vazhdon të jetë kontrabanda një shqetësim ose ndër proceset dosje që haset kudo, për shumë në portin e Durrësit, 62.000 litra, por jo nga hetimet shqiptare. Partnerët ndërkombëtar kanë thënë në 9 janar, anija është nisur nga Libia. Nuk është era parë, në fakt ka pasur e më herët, por jo një proces si ky. Si e shihni ju këtë rast? Episod i veçuar apo? Dihet shumë mirë që kontrabanda është diçka që ka ekzistuar, do ekzistojë dhe në momentin që mund të sulmohet, ajo do përpiqet të ndryshojë dhe formë, se nuk ka për të zhdukur, është diçka që funksionon jo në Shqipëri, por në gjithë botën. Do të ketë gjithmonë kontraband sepse është një kërkesë që e kërkon tregu dhe çmimi që mund të ofrohet me anë të kontrabandës është një çmim që po prapë kërkon tregu sepse është çmim i ulët. Rasti i tillë që ne hasëm me 62.000 litra, i cili u godit
pasi erdhi informacioni nga partnerët tanë dhe ju nga vetë shteti shqiptar, të letë të le një shije jo të mirë për arsye sepse të letë mendosh që mund të ketë pasur dhe rastet të tjera dhe Shqipëria ka qenë në gjumë në lidhje me këto situatë kontrabandës. Shpresojmë të mos kenë qenë dhe raste shumë të tjera. Një gjë e mirë që të paktën nuk godit dhe ndoshta do të frenoj dhe një sasi tjetër ndoshta që mund të ketë qenë destinuar për të ardhur në Shqipëri. Etime tashmë do t'i tregojnë edhe të gjitha veprimet që këta do të ndërmernin për të sjellë këtë, lidhjet e tyre dhe ndoshta do të frenohen. Është çmimi i lartë i karburantit që e favorizon kontrabandën apo kontrabanda ka vetëm tek karburanti. Gjithmonë kontrabanda lulëzon në momentin që kemi një kërkesë tregu, është bazike e ekonomisë dhe financës. Kur kemi kërkesën të lartë, kur kemi kërkesën të lartë, normalisht do bëhet çmos për të arritur futja në treg me një çmim të ulët dhe atëherë do të kemi suksesin dhe në atë ashtu quajturin biznes me kontraband. Për aq kohë sa çmimi është i lartë, kërkesë për karburant ka, njerëzit kanë pak mundësi ta vendin. Në momentin që ti ke një çmim më konkurues, do të kemi sërish kontraband. Mirë, po ajo ka edhe pasojat e tjera sepse një naftë e futur kontraband është një naftë e pakontrolluar, ajo sjell dëmtime shumë të mëdha në mjetet motorike të cilat funksionojnë në Shqipëri dhe ka pasojat normalisht të veta tek konsumatori. Po. Një vit më parë në komisariatin numër 3 u shënua një ngjarje sërish e rëndë. Shoqërimi i lartë Kurtit. Nga ana tjetër, pak muaj më herët, një polic vrau një koleg të tij. A mund të shmangej humbja jetës lartë Kurtit? Pse ai humbi jetën? Çfarë thot avokati i popullit dhe ka shkuar apo jo në shenja jetë lartë Kurtit në spitalin e traumës? Ne kemi mundur të zbardhim nëpërmjet materialit nga avokati i popullit përgjigjen e saktë. Lartë Kurti ka shkuar ai pajet në spitalin e Tramës. Le ta ndjekim kronikën e Fact Check 3, ku ka një detaj interesant. Ai që ka hetuar rastin është ish drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Zodi Ahmet Premçi, dhe ka rezultuar se këtë herë si komisioneri i avokatit popullit heton kolegët e tij. Lear Kurti i riu nga Tirana që humbi jetën më 19 tetor të 2022-shit, pasi u shoqërua nga policia, rezulton se në spital ka shkuar i pajet. Për herë të parë, avokati i popullit bën me dije se spitali në kartelën e tij ka të shënuar se Kurti është paraqitur pa shenja jete. Është ky dokumenti ku Spitali Universitar i Traumës na bën me dije se pacienti Lear Kurti është dërguar në urgjencën e spitalit nga forcat e policisë datë 19/10/2022, ora 23:40. Pacienti u mor me një herë në salon e urgjencës ku konstatua se ishte pa shenja jetësore, ecitus letalis, ora 00:10, datë 20/10/2022. Por përse vdish Lear Kurti? Sipas avokatit të popullit në ekspertizën e administruar prej tyre, thuhet: me shkresën numër 9222, fraksion 6, protokolluar datë 16/11/2022, kthim përgjigje, në konkluzionet e ekspertit mjeko-ligjor konstatohet se shkaku i vdekjes së shtetasit Lart Kurti ka qenë helmimi mbi dozim akut me lëndë narkotike të llojit kokainë, i komplikuar me shok toksik me mekanizmin e ishemisë akute të miokardit që ka sjellë për pasojë asistolin kardiake, ndalimi më një hershëm i punës së zemrës. Sipas ekspertizës, vdekja e shtetasit Lart Kurti nuk ka ardhur për shkak të ndonjë veprimi të dhunshëm nga ana e policisë së shtetit. Nën hetimin e bërë nga avokati i popullit, përkasish nga ish drejtori i policisë së shtetit, sot komisioner Ahmet Prençi, për këtë rast janë bërë dhe rekomandimet. Marrjen e masave për zbatimin efektiv të garancive ligjore të qytetarëve në lidhje me ruajtjen e shëndetit dhe të mirëqenjes së tyre në momentet e para të shoqërimit. Marrjen e masave të nevojshme nga policia për të ushtruar kontroll në mënyrë të vijueshme në të gjitha strukturat e saj, lidhur me zbatimin e kritereve të shoqërimit të shtetasve. Marrja e masave nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit, që çdo shoqërim i personave në ambientet e policisë së shtetit të jetë i arsyeshëm dhe të ketë indicjet e duhura bazuar në ligjin për policinë e shtetit, i cili ka përcaktuar qartë rastet kur personat shoqërohen në ambientet e policisë së shtetit. Përgjithësimin e këtij rasti në të gjitha strukturat vendore të policisë së shtetit, me qëllim mos përsëritjen e shkeljeve të tilla në të ardhmen nga punonjësit e policisë, marrjen e masave të nevojshme për zbatimin e detyrimeve ligjore për plotësimin e formularit të raportit të shoqërimit, në çdo rast shoqërimi të shtetasve, sapo ato sillen në organin e policisë.
Të merren masa, të merren masa, të merren masa. Kur shoqërohen shtetasit, kur verifikohen shtetasit. Po a ka përgjegjësi penale për humbjen e jetës të Lar Kurtit? A mund parandalojë humbja jetës një tëriu i cili në fakt nuk ishte i panjohur për policinë e shtetit? Zotë Memina, ju e njini Lar Kurtin edhe personalisht. Rezulton një person i cili kundërshton punojësit e policisë, është i dhunshëm, është agresiv, largohet, e shmang nga frika. Si ka qenë sjellja e tij me asnjëri sa ju keni për të ndjerin? Unë shtetasin Lar Kurti, siç edhe ju e thate, kam njohur personalisht edhe me të vërtet ka qenë një djalë i cili ndruhej nga situatet e punojësve të policisë për shkak sepse her pas here ka qenë edhe ndoshta çik i gasmuar më tepër se ç'duhet të gasmojë një njeri normal nga punojësit e policisë për shkak ndoshta edhe të paraqitjes së tij që ishte një djalë i ri me tatuazhe i paragjykohej nga punojësit e policisë së shtetit. Por nëse është diçka që mua më ka ardhur shumë keq dhe kam rastisur sepse për shkak se edhe me zyrën time ndodhem përballë me komisariatin numër 3, kam marrë vesh në momentet e para që Larit i ndodhi ajo që i kishte ndodhur, nuk më erdhi mirë, përkundrazi, me të vërtetë më ka ardhur shumë keq, por që di të them vetëm diçka. Ne shpeshherë shikojmë të gjitha raportet e avokatit të popullit, të cilat ndodhin pasi ndodh diçka. Ne nuk kemi një avokat popullit i cili shpeshherë të shkojë nëpër dyert e institucioneve të kërkojë standardet e tyre të funksionimit, të kërkojë mënyrën se si duhet të funksionojnë këta. Pikërisht për këtë, në një prej rekomandimeve thuhet: "Marrjen e masave nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit në shoqëri me çdo personin në ambientin e policisë të jetë arsyeshëm dhe të ketë indicjet e duhura." Si shoqërohen sot shqiptarët në komisariate ose si ndalohen dhe verifikohen? Paktën edhe në rastet që ju keni klient përballë ligjit ose në konflikt me ligjin. Kemi hasur në shumë raste që njerëzit shoqërohen ndoshta edhe pas edhe një lloj arsye, por duke hedhur vetëm një hipotezë që dyshojmë për një ngjarje kriminale që ka ndodhur këtu afër në një zonë ku mund të ndalojmë personin dhe do vish të shoqërohemi në komisariat. Pra edhe pse jeni në jetën tënde të përditshme? Dakor, këto janë raste të cilat policia mund të marrë masa të shoqërojë dhe persona. Por mund të shoqëroj personat të cilët në të tilla raste që ndodhen në të tilla raste, por janë pa dokument identifikimi. Në moment që një person ndodhet me një dokument identifikimi, policia ka të gjithë aksesin ta verifikojë atë person nëpërmjet sallës operative dhe nuk ka pse t'i privojë lirinë, sepse heqja e lirisë vërtet ka në policia në vetvete ka një dhjetorash që mund të shoqëroj personat për t'i verifikuar. Por dhe kjo duhet të ketë një motiv shumë të fortë, duhet të ketë një indicie shumë të fortë që të ndodhi se në vetvete është heqje lirisë, dhjetor, por ama jemi përpara një heqje së lirisë. Nuk duhet të funksionojë kështu. Prandaj po thosha që avokati i popullit nuk duhet të jetë inekzistent në pjesën më të madhe të kohës dhe të veprojë vetëm kur ndodh diçka. Se pra duhet parandaloj. Duhet të jetë parandalues. Funksioni i avokatit popullit duhet të shikojë qoftë edhe për kushtet që ka në përdhonat e izolimit. Ne që shkojmë për ditë si avokat penalist dhe shikojmë, takojmë klientët tanë në për të gjitha institucionet e parandalimit. Në paraburgime? E paraburgimeve, janë skandaloze, janë shënjërzore. Tashmë kanë ngritur një godinë të re, e cila... Ka filluar kjo në fakt në gjithër me konsenatin nëmër 3, aty qëndrojnë të e cila shërbem për të akomoduar të gjithë personat të cilët ju njoftohet një masë aresti ose një urdhë ndalimi, është diçka më ndryshe nga çka qen, por ama ambientet e komisariatit, të cilët personat rinë për 10 orë të shoqëruar aty pa kaluar në një masë, në një komunikim urdhri aresti ose ndalimi, janë skandaloze dhe po të thuash që janë kushte të papërshtatshme qoftë dhe për sigurinë Në Tirana që ka bërë një godinë e re, në Përrethe është më mirë apo më keq, u ka rastisur të shkoni në të shoqëruar në Përrethe? Në Përrethe kam shkuar, është akoma, domethënë, më e degraduar situata se në Tirana. Tirana ka qenë goxha më mirë, qoftë me drejtorin ku më përpara i akomodonin këta, pa u bërë kjo godina e re, ka qenë goxha më mirë se në krahasim me rrethet. Plasim për ato rrethe dhe ato komisariate të cilat nuk janë investuar akoma, se Shkodra për shkakun që u investua ka ambientet e reja normalisht. Por çudia ishte dhe pa u bërë godinë e re, komisariati numër 6 kishte ambientet të reja shumë komode dhe normalisht nuk i marrë njerëzit të shoqëruar aty, po i sillin gjithmonë në drejtori. Në drejtori. Zotë Memina, në një prej pikave dhe rekomandimeve është marrja e masave për zbatime efektiv të garancive ligjore të shtetasve. Mund të shpjegoni këto garanci ligjore të shtetasve? Garancitë ligjore? Mund të ketë shumë që janë shoqëruar,
në drejt ose pa drejt, por shumë edhe që mund të përballen me efektime të policisë. Kush janë garancitë ligjore të shtetit? Se kështu është një fjalë e madhe juridike ose duhet ta ndajmë se për ku bëhet fjalë? Bëhet fjalë që në momentin e parë që punonjësi policisë merr dhe ndalon një person dhe që në momentin e parë ai duhet i garantojë, do thotë mos fol, duhet të qëndrosh këtu, duhet të bësh këto veprime. Pra duhet të japi kartën e drejtave. Që në momentin e parë nuk duhet të japi kartën e drejtave, por duhet ta trajtojë si njëri personin. Që në moment e parë që në vendosin e prangave në çdo gjë duhet të trajtohet në mënyrën që duhet trajtohet një person, më mbas në momentin që ai vete në komisariat ose në drejtori, me sa kam parë në 99% rasteve u komunikojnë të drejtat. Nuk mund të themi që s'u komunikojnë të drejtat kur një person është për të ndaluar apo për të arrestuar. 99% rasteve dhe është bërë praktik tashmë dhe në dosjen e tyre të drejtat bashkangjiten. Nuk është se su garantojnë këto të drejta, por mënyrat e komunikimit punojësve të policisë nuk janë aq të avancuara sa duhet të jenë. Pra nuk janë standardizuar. Vazhdojnë akoma të rekrutojnë punojës policie shumë të rinj, pa kaluar në testet përkatëse, siç ishte edhe rasti i fundit që testet psikologjike nuk i kalojnë me sukses punojësit e policisë, siç ishte edhe rasti tek komisariati nr. 3 ku punojësi i policisë vrau kolegun e vet sepse ai s'kishte kaluar. Kemi pasur edhe raste ku rrihen mes tyre në rrugë punojësit e shqipoja me trogore. Po kjo është edhe për shkak të ngarkesës që ne policisë i kemi dhënë, se ne policinë kërkojmë në 360 gradë, e kërkojmë deri tek vjedhja ujit, deri tek vjedhja kurrentit, deri tek protesta në çdo vend dhe në fund ne japim vetëm një rrok që është me këtë inflacion që është 60.000 lekë të reja që një punojës policie mund të marrë është asgjë. Okej. Okay. Tani do duhet ndaleshim tek një pyetje tjetër. Hetimi i bërë nga Ahmet Premçi, ish drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit. Besoni ju se është hetimi pastër ky i komisionerit të avokatit popullit, ka konflikt interesi, ka realisht gjetjen e shkeljeve nga punojësit e policisë, sepse kemi patur punojës policie të pezulluar në këtë rast dhe por përgjegjësi penale jo. Si mendoni ju, vdekja e Lera Kurtit mund të shmangej? Në qoftë se prapë hym tek pjesa e trajnimit, në qoftë se punojësit e policisë do të ishin të trajnuar, që të kuptonin edhe personin që me të vërtetë kishte një problem shëndetësor, nuk duhet ta shoqëronin në komisariat, por ta çonin atë shumë afër që ishte edhe spitali ushtarak i ashtu quajtur, mund të ishte shmangur dhe vdekja e Lera Kurtit. Mirë po, ajo çështje është çështën e hetim kurse për sa i përket komisionerit. Në kuptim të ligjit, ai nuk ka konflikt interesi, sepse tashmë ai ka një pozicion aktualisht i cili është tek avokatia e popullit, është avokat, është komisioner në avokatin e popullit. Mirë po, ti marrësh dhe anën tjetër që ai ka dhe statusin e ushtarakut. Në çështje interpretimi dhe ha debat kjo vendosja e këtij komisioneri për të hetuar këtë rast ose për të rekomanduar si avokat populli ndryshimet që mund marrë policia e shtetit në tilla situata. Un jam me atë pjesën që diskutova më përpara. Avokati i popullit duhet të jetë në rolin e parandalusit dhe jo në rolin e gjykuesit më mbas, sepse rolin e gjykuesit më mbas e bën shumë mirë prokuroria dhe gjykata. Kur diçka ndodh, janë institucione të tjera që mund të merren, por duhet merren me parandalimin sepse po përgjigjen e spitalit, pasi ka padur shpesher një pikë pyetje, shkoj me jetë, shkoj pa jetë, ku vdish Lera Kurti? Ju vetë si besoni, ka vdekur në komisariat apo ka vdekur në spital? Të paktën për herë të parë në këtë hetim administrativ të avokatit popullit pranohet nga spitali me një shkresë që ka ardhur i pa jetë, pra pa shenja jetë në spital. Ne dim që përgjigjet e shpeshta që vinë janë ato, dhe të saktat janë ato të spitalit, sepse ata janë dhe mjek, janë dhe profesionista dhe din të kuptojnë se si një person vinë tek ata. Dhe kur atë spitali është prehur që ky person ka ardhur pa shenja jetë, do të thotë që ajo është e vërteta që ka ardhur pa shenja jetë. Pastaj pjesa që policia tha, e kemi çuar me shenja jetë në spital këto, unë do të thosha që është dhe paftësi e tyre, sepse ata nuk janë profesionistë të fushës për të kuptuar, ka jetë një njeri apo s'ka jetë. Ose mos të thënë që ka qenë një loj lafesh mes tyre, por më tepër jashtë pjesës profesionalizmit, që ata nuk janë adapt asaj pune për të parë që një njeri ka shenja jetë apo jo. Sa ju e njini Lera Kurtin të ndjerin, ka pasur e probleme me drejtsinë, ishte kjo herë e parë një shoqërimi në ambient e policisë, ka dalë në herë për para gjykatës, pasi policia soli një civit të ti duke thënë që është person me precedent penal, i shoqëruar, i ndaluar, i arrestuar në procese gjyqësore. Si ju rezultoni? Lera Kurti, si shumë të rinjtë të tjerë, është viktime e kësaj shoqërie dhe e kësaj qeverie, të cilët nuk mundohen të aktivizojnë të rinjtë me punë të ndryshme.
por i lë të gjithë të rinjt të kenë ambicie dhe ndoshta të gabojnë në rrugën e tyre për keq. Lar Kurti në vetvete ka qenë një person shumë i dashur, shumë njeri i mirë, por ndoshta me veset që rinia mund të ketë, por në dëm të shëndetit të tij, ndoshta jo në dëm të tjerëve. Nuk ka qenë një njeri agresiv, nuk ka qenë një njeri që mund të shkaktonte dëme. Për shkak të veseve dhe për shkak të situatës që Shqipëria e lë rinin shqiptare, ai u bë viktimë dhe ndoshta deri në fund sa u bë dhe martiri kësaj shoqërie. Nga ana tjetër, në raportin e avokatit popullit thuhet se nuk kishte shenja dhune, por ka patur edhe një foto e cila ka pasur një pjesë të nxirë në bluzën e ngritur në spitalin e traumës dhe ai aty është me pranga. Ligjërisht duhet të jetë me pranga dikush që është edhe me një vigon nga ana tjetër apo me një serum, ato prangat janë të ligjshme apo është një moment nxitimi, një moment nga pakujdesia për gjithë? Ato prangat dhe ai veprimi që ne pamë në një video shumë të shkurtër, është e gjitha ajo që ka unë thash në fillim që policia duhet të trajnohet në momentin e parë që ka kontakt me qytetarin. Duhet kemi një polici profesionale në kontakt me qytetarin, sepse në qovë se do të kishte trajnime të shpeshta për punojës të policis, atëre nuk do të shikonim ato pamje, të cilat janë me të vërtet jo fort të ishme dhe nuk do të kishim këtë produkt që prangat mund t'i vendosen jo çdo personi, se në fund fundit, Lejar Kurti, në momentin që ka vajt në spital, ata nuk i kanë gjetur një lëndë narkotike me vete, sepse Lejar Kurti ndoshta lëndë narkotike mund t'a ka për dyer. Nuk ka pse t'i vendosi i pranga, se ai nuk ka qenë në kushtet e një flagrance. Kjo është një gabim i bërë nga punojës të policisë dhe me sa di unë në prokurorinë e Tiranës po hetohen punojës të policisë. Vetë në raportin mjeko-ligjore, Instituti i Mjekësisë Ligjore shpjegon edhe për spitalin e për policinë se shkaku i vdekjes është helmimi nga mbidoza. Pra në momentin që ai është i prangosur, nuk ka pasur kokainë, pasi rezulton që e ka konsumuar. Duhet i kishte prangat, po t'i kthehemi pak ndoshta një moment në një foto në Leduoll, aty duket Lejar Kurti në shtratin e spitalit është me pranga. Është pikërisht kjo foto që ka hedhur një debat. E kjo është diçka jo fort e nga njëra anë ka vigoni, nga ana tjetër ka pranga. Kjo është diçka shumë e tepruar sepse normalisht un thash edhe pa patur situatën e tillë me që ai është pothuajse pa shenja jete, Lejar Kurtit nuk i është kapur diçka e kundralishme me vete. Dhe Lejar Kurtit s'kishim se t'i vendosnin prangat. Për më tepër, duhet të kemi parasysh që në vendimet e marra nga prokuroria nuk duhet të ishte vetëm vendimi për caktimin e një eksperti dhe për dalje në një akt ekspertimi që nga se i ka ardhur vdekja Lejar Kurtit, por duhet kishte edhe një pyetje tjetër nga organi akuzës, pyetja e cila që a mundet të shkaktoj vdekja e Lejar Kurtit në qoftë se do të kalonte kaq minuta dhe të jepin një analizë më të detajuar ekspertët që përsa ka qenë koha që Lejar Kurti nuk në shpëton të jetë. Okej, me këtë pyetje cilën ekspertiza nuk e ka bërë ende, ne do t'i lëmë hapësirë publicitetit për të rikthyer sërish në këtë diskutim. Do të vazhdojmë pikërisht aty ku ndalëm se cila pyetje do të nxirrte shkakun real të vdekjes, helmimi dhe si mund të parandalohej, për sa minuta mund të ishte shpëtuar Lejar Kurti nëse nga vendalimi do të shkonte në spitalin e Tramës dhe jo në komisariatin numër 3. Kush duhet ta bëj këtë pyetje, zoti Memina? Pyetjen duhet i shtrojë prokurori normalisht në momentin që prokurori, organi akuzës, merr një vendim dhe cakton një ekspert, duhet të shtrojë edhe pyetjet tek çfarë pyetjes do t'i bëjë ekspertit, që eksperti t'ju përgjigjet atyre pyetjeve me anë të një akti ekspertimi. Kjo pyetje nuk e di, nuk kam informacion se si ka ecur hetimi për Lejar Kurtin, pasi nuk është se jam i autorizuar që të ndjek këtë hetim, por nuk më merr mendja sepse në rutinën e të gjitha ngjarjeve nuk është se bëhen pyetje janë me të vërtet pikante, bënë sa pyetje standarde në praktikat e... Vendose e kësaj pyetje dhe marrë një përgjigje nga ekspertët, mund të zbartë një të vërtet që është mbuluar deri tani, apo mund të kemi edhe përgjegjësi penale veç këtyre administrative, që thotë komisioneri i avokatit popullit? Duhet të nxjerrë më pa diçka që të gjithë pristim ta dëgjonim, sepse që Lejar Kurti mund të ketë ndruar jetë për shkak të mbidozës, kjo është diçka që tash më morë vesh edhe u kuptua, por a mund të shpëtoj Lejar Kurti? Ky është pyetja që duhet të shtrojë dhe ne të merrim përgjigje për këtë pyetje. Në fakt edhe në raportin e avokatit popullit
nuk ekziston as i pyetje se si përgjigje ajo jo. E ka bërë avokati popullit dhe thot marrim masa, marrim masa, marrim masa, por nuk flet në asnjë moment që a mund të shpëtohej Lar Kurti. Pyetja tjetër, këta punojnë policie, kanë a marrin trajnim për një ndërrytje sepse këta presupozohet që janë në ngjarje të shumta kriminale, mund të rastisin në aksidente, a janë të trajnuar këta për dhënien e ndihmës së parë të shpejtë? Pra, i bije naq situata dhe ngjarje biti bëjmë policët mjek se duhet trajnohen për çdo gjë, jo, për fraktura, për helmim, për ne dimë që dhe dikush që aplikon për një patent bën një kurs të kryqit kuq për dhënien e ndihmës së shpejtë. Jo më një punojës policie që është i predispozuar që të haset më shpesh me ngjarje të tilla, qoftë aksidente, dhe ai normalisht duhet të jetë i trajnuar shumë mirë. Ne nuk po flasim që një punojës policie të jetë mjek, ne po flasim që një punojës policie të japë ndihmën e parë. Për këtë është e gjithë diskutimi. Tani, nuk di, unë, me sa kam informacion, këta nuk është se kanë trajnim për këtë gjë, por gjithsesi, Lar Kurti aty nuk do të shpëtoj me ndërhytjen e një dhënies ndihmës së shpejtë, por vetëm me çuarjen e tij direkte në spital dhe jo në komisariat. Nëse Lar Kurti do të kishte shkuar në spital, do të ishte sot në jetë. Kjo është një pyetje që kërkon përgjigje, do duhet ta jap ekspertë. Sa kemi lënë pas disa zhvillime pikante të javës, siç ishte kontrabanda, siç ishte afera e Ministrisë Financave, por edhe Lar Kurti së fundmi, i risjell në fakt në hargun kohor të një viti pas hetimit të komisionerit të avokatit popullit e përkatësisht ish drejtorit përgjithshëm policisë, do doja para se ta mbyllim me zotin Mimina ti bëj një pyetje të fundit për atë çka ai tha që në hapjet të këti emisioni, zyrtarët publik do duhet kalojnë një filtr, në një kontrol në një veting. Si ky vetingu që ka sistemi drejtësisë, jeni ju të kënaqur, është i plot, është i njanëshëm, është i panëshëm, si e shihni ju procesin vetingut, i cili është në vidin e 6 tashmë? Është një proces i cili deri diku ka arritur të realizojë atë çka ne prisnim, por siç më është munduar të realizoj atë çka ne pristim, është i pamenduar për shkak të ndërrytjes që është bërë në këtë sistem gjyqësor, sepse ka ardhur si pasoj pothuajse shkatrimi i sistemit gjyqësor për shkak të mungesës së gjyqtarëve. Një veting i cili nuk u mendua pasoja që do të vinte nga ky veting. Për sa i përket cilësisë së vetingut, nuk është se jam fort i kënaqur të them drejtë me këtë cilësi vetingu, sepse nuk ka qenë një veting i drejtë, por ka qenë selektiv në mendimin tim. Një veting selektiv dhe në javën e ardhshme do të kemi një gjykat apeli. Po këtë si e shihni? Ne kemi pasur në fakt check këtë puntatën e dytë, kryetari i Këshillit Lar Gjyqësor, zonën Aureta Llagami që na ka shpjeguar, ja marr gjitha masat, po besoni që vërtet do të jetë funksional në një gjykat apeli? Kjo është... Do më thonë, në një shkurt, a i nga Vlorë, a i nga Shkodrë, a i nga Korça, do të updatohet, do të funksionoj sistemi, shorti, kjo apo do të sjellë kjo një kaos në një shkurt? Kjo është një kaos më vete. Mendoj unë, ka një munges infrastrukture që do të vijet në duke shumë shpejt, pasi dhe mendojmë diçka që gjykata apelit do të presi 3.000 vizitor në vit. Qka o të thot, nuk merret parasysh vonesat, do të kemi pa fund vonesa, do të kemi pa fund ngërsh logistik, të mendojmë vetën faktin që në një dit mund të kemi, për gjithë Shqipërinë mund të kemi mbi 30-40 masa sigurimi të cilat do të shqyrtojnë, kur të cilat do të duhen që me makinat e paraburgimit të vinë dhe të sjellin të paraburgosurit ose të arrestuarit për para kësaj gjykate, ndërkohë që gjykatat të tjera do janë duke zhvilluar gjyqe të tjera që do dhe aty të shtojnë nuk është një ngërsh logjistik që nuk e di se si do ta zgjidhin, përveç asaj edhe fakti tjetër që si thash kjo gjykat e vetme që po vinë aktualisht në Shqipëri është si pasojë atij vetimu të pamenduar që munduam të operonim sistemin gjyqësor për ta kuruar, por ndërkohë duke se na ka plasur një hemorragji e madhe që s'po e mbledhim dot tashmë sepse kemi një mungesë të madhe gjyqtarësh dhe po vim deri në këto vendimarje të cilat që çon Shqipërinë në një kolaps. Një gjykat apelin në gjithë Shqipërinë është kolaps për gjithë sistemin dhe rrjetin e funksionimit të infrastrukturës. Është kolaps. Në një shkurt do të nisë aplikimi i hartës së re gjyqësore. Nga ana tjetër, institucionet e sistemit të drejtësisë thotë që do ja dalin. Do ja dalin apo jo, mbetet për tu parë. Ne do të kemi një puntat fundit për sa i përket. A është komode të ngasësh automjetin në Shqipëri?
A do të marrë në herë fund apo jo modifikimi dhe falsifikimi i kilometrazhit të mjeteve që sillen dhe përdoren e blien nga shqiptarët. Cilat janë shkaqet e aksidenteve? Si mund parandalohen dhe risit që do të sjellë drejtoria e përgjithshme transportit rrugor edhe me hapjen e një piste gara, atë të Formula 1-s në Shqipëri? Për gjitha këto, do të kemi intervistë me kreun e drejtorisë përgjithshme transportit rrugor, zotin Blendi Gonxhe. Faleminderit që na ndoqët në këtë puntat, shihemi javën e ardhshme. Atëherë ne kemi një inventar, nëse mund ta themi për njerëzit të fjalë, po në një farë mënyrë këtu kemi të bëjmë me një bagazh drejtuesi mjeti i cili lidhet me një periudhë të gjatë të tranzicionit, 32 vjet. Duhet kuptojmë që kjo masë e madhe njerëzish është pajisur me leje drejtimi në kushte nga më të çuditshme dhe nga më të ndryshmet, ku progresi nuk mund të mohohet në vitet e fundit. Por, nga anë tjetër, janë të gjithë subjekt i situatave dhe i mundësis për të përbërë rrezik në rrugë edhe sot që flasim. Pra, dhe drejtues mjetit të para 10 vjetëve, 20 vjetëve, 30 vjetëve, të cilët mund të kenë mangësi theksuar në njohuritë e tyre, janë sot pjesë e dinamikës rrugore. Do thoni ju, po ta drejtoj mjetin vite me radhë, me siguri e mësoj mirë. Është vërtetë, në një farë mënyrë, drejtimi mjetit është edhe eksperiencë. Por nga ana tjetër kemi dinamik madhe në ndryshimin e punazave, në ndryshimin e ndërhyrjeve të ndryshme që ndodhin në infrastrukturë, pra në modernizimin e lëvizjes kemi mjete më të shpejta, kemi akse më të shpejta, kemi situata që lidhen me motin, me kushte atmosferike, me sezonet ndryshme dhe ju përmendët fundin e vitit ka qenë një moment ndoshta që lidhet edhe me paregullësit të tjera. Unë duhet të jap një shifër për shumë që mund tishtë edhe të si lajmë që ndosha nuk para e hasim në media, është që ne kemi 1.6 të arestuar mesatarisht në ditë dhe 1.5 të arestuar mesatarisht në ditë që janë të parët në efektin e alkoolit dhe të dytët pa një leje drejtimi. Kemi edhe 0.2 të arestuar mesatarisht në ditë që përdorin lëngë droguse psikotrope. Që do thotë, vetëm e këtë shifër, pra me i bie gati më shumë se 3 të arestuar në ditë janë që kapen pa leje drejtimi dhe nën efektin e alkoolit. Tu jemi larg mosimdhënies, larg autoshkollës. Tu kemi të bëjmë me një situatë papërgjeshmërie, me një parregullsi në nivele kriminale. Zoti Gonxhe, ju përveç se jeni kreu i drejtorisë transportit rrugor, jeni edhe apasionuar pas automjetit, pas timonit, pas katër rrotave apo lëvizjes. Jeni edhe drejtues mjeti. Ndjeni ju ankth kur lëvizni në rrugët e vendit pa siguri, momente frike, prerje rrugë të çuditshme, përfshirje në aksident dhe pa pasur faj kur jeni në rrugën tënde? Në komunikimin e vitit të kaluar me autoritetet gjermane, me homologët tanë atje, para njohjes së konvertimit të leje drejtimit shqiptar në Gjermani, ne patëm shumë debate me kolegët tanë, me një respekt shumë të madh ata besonin tek shërbimi dhe ata e certifikuan shërbimin, ata e studiuan, analizuan, e kontrolluan dhe vijojnë sot kësaj dite që t'jemi shumë pranë bashkë. Me shaka, me humor, në bisedat e tyre, njëherë më thanë që ore, nuk i keni në rregull shifrat e aksidenteve, o gënjeni ju, o ka diçka që nuk vete, se nuk ka mundësi me këtë lloj frenezie, me këtë lloj agresiviteti që drejtohet mjeti në Shqipëri, nuk ka mundësi të keni këto shifra aksidenteve. I thash, ju keni shumë drejt, por ju nuk e kuptoni dot nga këto shifra se sa më të ri vdesim ne si njerëz, si shqiptar, në kuptimin e stresit që ne akumulojmë. Pra domethënë, okay, ata qeshen, nuk është dash për qeshur, po ata qeshen thanë, okay, tani e kuptojmë. Ne ja dalim mban që ti shpëtojmë trafiku dhe të kalojmë dhe të mbarojmë punë, si më thënë, por kjo bëhet në mënyra që ndonjëherë janë nga më të rrezikmet për të tretët, për ata që kanë më pak eksperiencë, për shoferët e ri e tjerë. Na gëzon fakti që kemi shifra shumë të ulta me të sapo patentuarit të aksidentet. Ne nuk kemi detyrim në një vend që ka mbi 300 ditë diell në vit, nuk kemi detyrim për goma dimri dhe vere të detyruar pra për të gjithë territorin. Mund të ketë zona caktuara ku ne kemi shenjën për zinxhira apo që mund të ketë një shenjë, një sinjalistik caktuar. Po për shembull, rruga e kombit është një aks mjaft i rrahur i cili shpeshherë të detyron të kesh goma dimri, por nuk i kanë. Dhe mjaft aksidente bëhen kur aty ka rreshet borë ose ngrica.
duhet jetë ky subjekti i, si më thënë, i mirëmbajtjes, natyrisht që duhet ketë kujdes nga ana drejtuesit mjeteve, po rruga e kombit është një rrugë që mirëmbahet dhe që nuk hapet në rast se nuk mirëmbahet. Drejtoria e Kuksit kolaudon ato mjete në tetor, në nëntor, në dhjetor, në janar, shkurt nëse s'ka ngoma dimri? Në rast se do të kishte pra zona, të cilat edhe me sinjalistik, me sezone, por edhe me zona, pra mund të shkosh drejt një vendi caktuar, por në një rrugë caktuar nuk mund të hypësh në rast se nuk ke zinxhira dhe goma dimri për shkakun, atëherë mund të ishte një kriter i kërkuar. Ne nuk e kemi këtë kriter të kërkuar për moment. Nga 10 mjete, sa kalojnë testin dhe kush është ai mjeti ose ajo situata më e çuditshme që keni hasur teksa vinë për të marrë një okay dhe të përdorin këto mjete në rrugë? Vinë me tubat e alkoolit të frenave të çara për shkakun, apo mjet transporti udhëtarësh i cili ka mungesë kokës bare ose mungesë vide të kokës barës, apo diferenciali pasëm apo i përparëm që lëviz, apo vrim mes drejtuesit mjetit dhe tokës. Pra mjetet kalbura nga llomëria. Me ndërhyrje, me probleme litar në vend të dorezave të dyerve, nuk diskutohet për paraqitjet që kanë bërë me ripat e sigurimit, qese në vend të xhamave ose dritare me hekura, si po themi si kandjela të ndonjë magazine në pjesën e dritareve të karoceris. Shpesh pyetja është që personi e ka idenë se çfarë është duke bërë, që është duke paraqitur kështu në testim. Personi e bën këtë sepse vite e vite me kujtun dekada apo sidomos në pjesën e kohës koncesionit e ka sistemuar kalimin në teste dhe kështu në këtë gjendje. Ajo që bie në sy është që ka një nivel ndryshku apo një nivel kalpësire ndonjëherë, që nuk është çështje një viti, nuk është çështje dy vjetësh. Pra është një gjë që duket që ka mjete që kanë 15 vjet, 20 vjet, pa vënë fare dorë në nivel. Nuk po flas për goma, nuk po flas për frena, nuk po flas për amortizator apo për që këto po janë pjesë e asaj që ne kemi 30% rrezime. Shqiptarët mashtrohen për kilometrat. Ka marrë fund, do të marrë fund, është e vështirë. Unë nuk dua t'ju të ndalohet kjo përfundimisht. Nuk dua t'ju dukem si në një filozof, kështu që do t'i iki me lezet pyetjeve, po janë probleme shumë të mëdha dhe në tregun evropian. Janë probleme që kur janë në vendet e Bashkimit Evropian, kur është cënuar, si më thën, siguria e proceseve dhe e bazave të dhënave në Bashkimin Evropian, imagjinoni se sa e vështirë është për ne. Për Shqipërinë çfarë ka ndryshuar? Tashmë printohet dhe zbardhet në certifikat për herë të parë pra historia e kilometrave, historiku kilometrave. Tashmë ka ndodhur çka ndodhi mjetin tuaj me historinë tuaj të shkuar, do ta keni në pasaportën e mjetit. Apo bëjmë një raport mjeti, i cili do dalë dhe do ta pajisë qytetarin me informacion për historikun, sa pronar, a ka pas aksidente, shërbimet e kryera të mjetit, kilometrat e tjera. Ato informacione që nga të gjitha sistemet dalin. Në këtë rast kemi sisteme nga shitësit autorizuar, kemi sisteme nga serviset licencuara. Kemi sisteme të huaja, cilat ne japin të dhëna për pjesën që ka ndodhë me mjetin për para, kemi historikon e kolaudimit, pra të kontroli teknik, kemi dhe ndalesa tjera që mjetin mund këtë bërë për ndrimin e pronsis, për aspektet të ndryshimit konstruktive e tjera. Gjitha këto do jenë në pjesë e këti raporti, dhe do të ketë shumë shpejt dy kategori. Një kategori që do të kenë historik, i cili do tjetë duke u pasuruar dhe korekt, dhe një kategori tjetë do jetë on pa historik fare, o të cunguar, o problematik si historik, dhe këtu njerëzit do fillojnë shumë shpejt të kenë një CV të mjetit dhe do të ndihmojnë shumë shpejt qytetarit që të shkojë drejt mjetit më korrekt. Tashmë duhet të kuptojmë që po nuk filluam, nuk bëjmë dot asgjë asnjëherë. Pra ky është fillimi, pra, një hapa të parë. Një epokë të re që do thotë që gradualisht duke parë secili këto raste, do fillojmë të gjithë matemi kur bëjmë ndryrje. Pajisjet e reja që ne kemi porositur janë për të gjitha llojet e situatave që ne po shohim se janë fenomene të tregut sot. Këto pajisje do lexojnë në mënyrë të shpejtë dhe të menjëhershme të gjitha paketat e brendshme të makinës. Këto do japin një situatë qartë se çfarë është mjeti në momentin që ne do ta analizojmë dhe në rast se me një nga paketat do jetë ruetur kilometrazhi që nuk është në odometrin e mjetit, mjeti i kthehet edhe një herë odometrit, mjeti do korrigjoj odometrin, mjeti do shkojë në gjendje të mbarshme. Do thoni ju, pse nuk i ndodh diçka drejtuesit mjetit, mund ta ketë blerë në këtë mjet. Ne nuk mund të merremi dot me të gjitha problemet e Europës, apo të botës, apo të tregut. Ne do të merremi radhë parë me mbrojtjen e konsumatorit, i cili është konsumatori potencial i radhës, i cili do vit ta blejë këtë mjet. Ne kemi edhe një flotë mjaft madhe të shërbimeve publike, të
mjeteve të zjarfikseve, mjeteve të policisë, urgjencës, mjeteve të shërbimeve të ndryshme të emergjencave civile. A e kalojnë testin? A janë mjetet cilat janë të sigurta, jo vetëm për përdoruesit, por edhe për t'i shërbyer qytetarëve? Unë di t'ju them të gjë, që në qoftë se shkoni dhe ju jeni gazetari në gjithë kohën rrugëve, ju e ndihni Shqipërinë 24 orë në 7, edhe ju posaçërisht jeni nga më miraklitë e sektorit trafikut. Në qoftë se të shikoni sot mjetet të cilat kanë probleme të rënda tymi të dukshme, nuk po them për paraqitje të tjera, por në përgjithësi kjo është një nga shkeljet më të rënda të së ka bërë me ndotjen, do jeni të bindur që o nuk e ka bërë kolaudimin, nuk ka certifikatën e kontrollit teknik, ose mjeti mund të ketë rastësisht në atë moment një pastrim filtri partikulat, mund të ketë një shpërthim të një gjëje të caktuar, mund të ketë një problematikë të caktuar që ka një defekt që ne këto mjete gjithsesi me denoncimet e qytetarëve që janë arritur në mënyrë shumë të pëlqyeshme, sepse tashmë ka një modul online ku denoncojmë me foto me video. Ne e fusim në listën e rrezikut dhe të riskut. Lajmërojmë njëherë policinë, lajmërojmë pronarin e mjetit që është parë me këtë gjendje në filan rrugë, filan vend, të paraqitësh urgjent në kontrollin, në edhe në rast se ke bërë certifikatë. Në fund të muajit do të kemi pajisje lexuese inteligjente në rrugë, të cilat do të skanojnë dhe do të raportojnë mjetet që janë pa kolaudim dhe pa taksa dhe pa shlyer detyrimet, por që janë në qarkullim. Këto mjete do jenë vetëm për pjesën e DPSHTR-s. Sa auto ambulanca kanë ngelur, sa mjete zjarfikse kanë ngelur? Nuk e kam fiks, po unë ditë ju them që kanë ngelur plot. Zjarfikse... Kalonin me mjetet e shtetit? Absolutisht jo. Kemi bërë dhe regjistrime mjetesh, kemi bërë dhe regjistrime provizore derisa që të pezullojnë taksa, derisa të riparojnë, bëjnë, sepse kaq të rënda kanë qenë problemet e tyre dhe kaq i fortë ka qenë. Plota zjarfikseve daton 65, 70. Ka pasur raste zjarfikse nga kam përshtypjen një rast ka qenë në Librazhë, një rast ka qenë në Elbasan. Nuk ka më mik apo falje në këtë drejtim. Domethënë për këtë ju siguroj, po është se është fotografuar, është kapur, është konstatuar, do vi në kolaudim, do vi në testim. Shkeles, hum pikët, nuk je më shofer, nuk je më patent. Çfarë tregojnë statistikat? Dje ka qenë testi i radhës i 13-ti, seanca e 13 që kemi filluar me aktin e ri që e kthen në autoshkoll atë që humb tërësisht pikët e leje drejtimit, që është një akt i rëndësishëm sepse njerëzit kthehen në autoshkoll dhe paguajnë komplet procesin mësimor. Pra, ka kosto. Ka një tarifë. Do presin 10 ditë mbaroj procesi i mësimmarrjes në autoshkoll. Pra, kohë, angari. Pse bëhet kjo? Në mënyrë që mos ta bëjmë më kaq lehtë gabimin që të humbin pikë. Dhe nga 243 ri regjistrimet që nga hyrja në fuqi e këtij akti në verën e vitit 2022, ne kemi vetëm 27 vete që e kanë rifituar lejen e drejtimit ose 11% të tyre. Këtu kemi të bëjmë me moshat ndryshme, vitet ndryshme. Është një ansambël i cili ka nga të gjitha dhe nga çdo gjë. Pra, 89% janë humbës. Ata nuk kanë më patent? Nuk kanë marrë më patent. Çfarë ndodh me aktin e ri në fuqi? Në qoftë se e humb të mundësi që është vetëm një herë, do regjistrohesh përsëri në ato shkollë. Përsëri pagesë, përsëri 10 ditë, përsëri të test. Kush nuk i di pikët e veta në Albania të hyjë dhe të informohet për pikët e veta. Për shembull, të kemi kujdes se mos ndoshta kemi bërë dhe shkelje të tilla që ndoshta kanë akumuluar heqje pikësh. Natyrisht pikët hiqen vetëm për shkelje shumë të rënda. Mos u bë kontingjent i shkeljeve të përsëritura, mos përsërit me shpejtësi shkelje të rënda, mos rrezikot të tjerët. Ju si institucion jeni pro apo kundër rritjes së shpejtësisë e cila sot është në rrugët tona 80, 90, maksimumi 110 në bypassin e Fierit, është i vetmi aks me atë shpejtësi maksimale. Do duhet të rritet e përballojnë kushtet teknike të mjeteve, por edhe akset rrugore, shpejtësinë e rritur. Keq kuptuar tema. Domethënë tema është krejt tjetër. Ne kemi folur dhe komunikuar dhe DPSHTR-ja natyrisht është pro që standardet e Shqipërisë sa i takon anës legjislative, pra po themi që nuk ka asnjë arsye, është absurditet që kodi jon rrugor të vër një tavan më të ulët se kodet rrugore të vendeve tjera sa i takon teorikisht sa duhet të jenë limitet pra në Shqipëri. Përshtatje legjislacioni? Pra kjo është një përshtatje legjislacioni. Do të thotë, por kjo është një detyrim. Ne kemi marrëveshje dhe njëje leje drejtimesh me shtete të tjera. Një qytetar gjerman, francez e tjerë që vinë në Shqipëri, që komunikojnë me sinjalistikën tonë rrugore, që shikojnë një rrugë nga koncepti i eksperiencës tyre nga rrugët që ata vinë. Në përgjithësi, ne duhet të harmonizohemi pra me gjithë sinjalistikën e Bashkimit Evropian dhe të rajonit dhe të tyre. Rrugët me një sinjalistikë caktuar, me ngjyrë caktuar, me tabele caktuara duhet i përgjigjen shpejtësive të caktuara. Tani, vim tek historia jon, tek realiteti ynë.
asnjë lloj ndryshimi në limitin e shpejtësisë nuk ka të bëjë me rrugët aktuale. Pra, limiti i shpejtësisë është thjesht një tavan teorik i cili çohet 10 km për të harmonizuar me vendet që ne aspirojmë të bëhemi pjesë dhe vetëm kur rrugët bëhen me standard, për shembull po e them Fier Vlorë ose bypassi i Fierit. Në rast se do të kishte edhe rrjeta për moskalimin e kafshëve. Rjetat janë për, si më thënë, për kafshët. Atëherë do të ishte të plotësonte të rrisë standardet për të pasur shpejtësinë 130. Në ato segmente që kjo shpejtësi kur është e drejtë. Jeni pro për përshtatur legjislacionin, por me kushtet aktuale të rrugëve, pas një aks nuk mund ta ketë 130. Por në rast se ne e pengojmë që në projektim me kod, në rast se ne japim, po themi, organeve projektuese, ARSH-së të tjera, atyre që prokurojnë dhe që, po themi, porosisin projekte, dhe ai projektit kur e porositi thotë i vë limitet se kodi rrugor nuk ma lë më shumë se kaq, atëherë projektuesi mund të përcaktojë që t'i japi aq standarde rrugës sa për 120 km/h. Nëse ne e rrisim në 130 km/h, do të thotë që projektuesi do bëjë një rrugë më të mirë. Neve aksidente më ndaj kemi zonat urbane, ne aksidente më ndaj kemi në zonat, imagjino, afër shtëpive ku banojmë. Pse? Sepse ne aty humbim përqendrimin, ne aty besojmë që ne dimë përmend, ne aty hasemi me problematikat më të mëdha që ka trafiku, që është trafiku urban. Daljet, prerjet, para autobusëve, fëmijë, njerëz, pra shpejtësitë e ulta që ne nuk respektojmë, sinjalistika, problemet e rrugës gjëra. Pra, nga ana tjetër, kjo që është bërë ndihmohet edhe nga faktet e statistikave. Shqiptarët janë shoferë shumë mirë në rrugë të shpejta. Shqiptarët mund të jenë shoferë problematik më shumë sot në krahasim me veshin urban, në rrugët urbane. Ne nuk kemi mësuar me qytetet organizuara ku dhe këmbësori, ku dhe pedalusi, ku dhe bashkëdesa. Si më thon përdorusi i rrugës. Nuk kemi jo drejtues mjeti, po edhe pasagjeri, po themi. Edhe pasagjeri është përdorues rruge. Edhe ai e hap derën në një parkim pa pyetur dhe pa parë. Kur do të hapet pista e parë në qytetin e Elbasanit? Së pari duhet i bëjmë punët mirë. Ju e dini, jeni gazetar. Ju e dini që nuk është mirë kur i bëm punët shpejt se gabon. Pra punët duhet bëhen mirë. Në verën e vitit 2022 ne na u alokua dhe ishte një lajm i madh për gjithë komunitetin e automotivit, automotorizimit, automotosportit e tjerë, na u alokua truali në zonën e krasës Elbasan. Me njëherë pasaj është hapur gara e para kualifikimit për studiot e projektimit për pistën e cila është një nga elementet e kompleksit, nuk është i vetëm element, por është element i vetëm që kërkon homologim certifikim nga FIA, që është Federata Ndërkombëtare e Automobilizmit. Pse? Sepse pa u homologuar dhe pa u certifikuar nga ata, nuk mund të jetë përshtatshme për gradën A, gradën më të lartë, si në auto dhe në moto për garat F1 dhe për garat Moto Grand Prix, pra Formula 1 dhe Moto Grand Prix. Nga sa informacione kam, mendoj që në tre shkurt do shpallin fitusin. Fitusi me njerë merë të drejten e kontratës, në disa muaj dorëzon projekt zbatimin, për shumë, faza 1, pista, faza 2, po themi, muzeu retro, faza 3, shëtitoria, po themi në kuptimin e për ta bërë më praktike, për ta kuptuar, dhe ne fillojmë njëherë me prokurimin e fazës parë, pastaj të fazës 2 e tjerë, sipas prioriteteve, që kuptohet prioriteti parë është pista për ne. Mendojmë që nga vera të jemi në kantier duke parë fillimin e punimeve të pistës. Do keni në jurinë e, me siguri besoj, në jurinë e projektit të fitues, do keni një pilot talent shqiptar, i cili besoj që si vjet garon në Amerikë, ka plot talente që ne nuk mund t'i njohim sot, ato nuk mund të ekzistojnë dot në rast se nuk kemi infrastrukturën e durë. Asgjë nuk bie nga qielli, asnjë lloj talenti dhe asnjë lloj sportisti automotorsportit tas nuk mund vit dot nga hiçi. Ne nuk mund të kemi pilot nga rruga, duhet të ndërtojmë infrastrukturën, mirë që kemi ambicien e organizimit të eventeve ku do ketë patjetër edhe pilot shqiptar sa afër.